Ju përshëndes të nderuar teleshikues, do të jemi së bashku në këtë transmetim të drejtë për drejtë me edicionin e radhës informativ të orës 15 si vijon me titujt kryesor. Dy vëllezërit Beqiraj të dhunuar e të marr peng dje në autostradë kanë zbërthyer një sër ngjarjesh kriminale e atentatesh të planifikuara. Indrit e Gentian Beqiraj kanë thënë se po vrojtonin rumin e Shijakut për ta ekzekutuar dhe se për një vrasje pagueshin deri në 150.000 euro. Çmontohet grupi kriminal, arrestohen 12 persona. Prokurori i shkarkuar në veting Besnik Cani fiton gjyqin në Strasburg sipas gjykatës europiane. Për të drejtat e njeriut, prokurori duhet të verifikohet nga e para në organet e vetingut, pasi pjesë e vendimit për shkarkimin ka qenë edhe Luandaci që më vonë u dënua nga gjykata për falsifikim. Presidenti Bajram Bega e nisi konsultimet me forcat politike që duket se kanë dakordsi deri më tani për zgjedhjet vendore më 14 maj. I gjendur përballë krizës së brendshme në Partinë Demokratike dhe Ilir Metës opozitar, Bega i zgjodhi të dëgjojë të gjithë aktorët politik dhe ata pa grup parlamentar. Kryetari i Partisë së Lirisë vijon të këmbgul për daljen e opozitës me një kandidat në zgjedhjet vendore. Ai u shpreh se ja ka lënë dorë Berishës që të zgjedh kandidatët më të mirë. Qeveria do të caktojë një çmim unik nafte për të gjithë peshkatarët përgjatë vijës bregdetare të vendit. Gjatë një takimi në Durrës, Rama u kujtoi kohën kur ishin të braktisur e kur eksportet shënonin nivele minimale. Pavarësisht mohimit të FSHF-s në Itali, Luigi Di Biagio e shohin si pasuesin e Edi Rejas te kombëtarja shqiptare. Gjithsesi burime thonë se ishtrajneri i Spanjë në Serie A mund të marrë postin e drejtorit të ekipeve kombëtare në Shqipëri. Tetori i librit i gjen institucionet pa platformë konkrete për leximin. Në pritje të godinës së re, ministra thotë se po kërkon që godina aktuale e bibliotekës t'i kalojë qendrës së librit.